Me qenë se jemi tek mesajët dhe jemi në fund të intervistës, do të jap edhe një mesaj tjetër, pikërisht nisur nga shëmbulli yt, se si një grua mund t'ja dali e vetme, mund t'ja dali edhe në një vend të huaj, duke qenë se kemi edhe shumë djegëse që na shohin shqiptarë që jetojnë jashtë, që kanë mbajtur në emigrim dhe që shpeshherë e shohin si shumë të vështirë të kenë sukses jashtë Shqipërisë, por njëta gjë blen edhe për gjithë ato vajzat e gra që na ndjekin nga Shqipëria. Siç kemi parë, gratë kanë arritur të jenë vitet e fundit, jenë në poste shumë të larta. Duke mbështetur njëra tjetrën, siç e thash më përpara, mund të arrijmë shumë gjëra. Mirë po, siç thotë dhe një mikja ime, ka vetëm një bos në jetën tënde dhe ajo je ti, Aulona Musta, kështu që në momentin që ti vë qëllime vetes, mund të arrish kudo. Me dashuri dhe përkushtim, mund të arrish në çdo pikë që ti ke vënë synimin. Nuk bëjmë ëndra, vëmë qëllime. Oh, sa bukur. Këtë do ta mbaj shënim, do ta përdor si shprehje në Instagram.